Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Kuron sinozitin, stomakun dhe frymëmarrjen. Kjo është bima që bën mrekulli për shëndetin ton. Aloe Vera është quajtur prej shekujsh bima e mrekullisë. Ajo është përdorur gjerësisht në një pafundësi produktesh. Por kjo bimë bën më të vërtet mrekullira për shëndetin e organizmit. Gjethja mrekullisë përmban 200 përbërës të dobishëm, përfshirë 20 minerale, 18 aminoacide dhe 12 vitamina. Aloe Vera ul inflamacionin në kocka dhe përshpejton shërimin nga sinoziti. Ajo bën mrekullira dhe kundër rjedhjeve të hundëve. Lajmi i mirë është që aloe vera e gjem kudo, madje mund të rrisim vetë në shtëpi dhe falsaj të përgatisim kura nga më të ndryshmet. Aloe vera përdoret shumë kundër sinozitit. Mund të krijoni një locion spërkatës me ujë deti ose ujë me kripë dhe aloe vera. Kombinoni 500 ml me ujë dhe kripë dhe 500 ml me lëng të aloe verës, pothuajse sa një filxhan kafeje. Hidheni lëngu në një shishe ekzistuese për sprajt në hund dhe përdoreni sipas nevojës disa herë në ditë. Do të mirni që të sim dhe shenjat e sinozitit do të fashiten brenda pak kohë. Aloe vera për rregullimin e frymëmarrjes. Prisni në gjysmë një gjethe të aloe verës. Shtrydheni me gishta lëngun gelatinos dhe hidheni në një shishe të vogël qelqi me ngjyrë të errët. Ruajini për përdorim të mëvonshëm. Hidhni nga 2 pika në secilën vrim të hundës përpara se të bini në gjumë. Do të ndjeni me njëherë zhbëkimin e rrugëve të frymëmarrjes dhe do të shijoni një gjumë të qetë. Mënyra e dytë është të hidhni disa pika të gjethes së aloe verës dhe disa gjethe e kualipti në një enë me ujë. Lëreni ujin të valojë dhe më pas hiqeni nga zjarri. Mbuloni kokën me një peshqir dhe thithni avullin që lëshon me gjethet fantastike. Kjo është një kurë mrekullueshme kundër rintitit. Kjo është rrufa e vazhdueshme që vjen si pasojë ftohjeve dhe fluksëve të korrenteve të ajrit edhe gjatë vjeshtës. Ju mund të përdorni edhe gjethen e aloe verës duke e vendosur atë në ballë për disa minuta. Gjelin mund të përdorni në kompresa kundër dhimbjes së kokës, bllokimit të frymëmarrjes dhe përqetësim. Aloe vera si zgjidhje natyrale. Një studim i vitit 2011 nxori në papërfitimet që vinin nga përzierja e 5 vajrave natyral me antioksidant, siç janë aloe vera, arkokosi, portokall, nenexhik dhe vitamina E. Studiuesit arritën në konkluzione të ndryshme. Këto vajra mundeshin të ulnin me sukses inflamacionin dhe stresin oksidues që shkaktojnë probleme në mukozën e hundës dhe në rrugët e frymëmarrjes. Si të përgatisni lëngun aloe verës për shëndetin e gjithë organizmit? Aloe vera është një bimë që prej shekujsh është konsideruar si bima e përjetësisë për shkak të mrekullive të jashtëzakonshme të saj. Kjo bimë ka përbërës antibakterial, antiviral dhe kundër mykut, të cilën ndihmon sistemin imunitar të pastrojë trupin nga toksinat dhe patogjenët pushtues. E megjithatë, vetitë e lëngu dhe tulit apo siç quhet, gjelit e aloe verës nuk mbarojnë këtu. Aloe vera ka plot minerale, përfshirë kalciumin, magnezin, zinkun, kromin, seleniumin, hekurin, kaliumin, bakrin dhe manganin. Këto minerale bashkëpunojnë më së miri për të fuqizuar metabolizmin. Aloe vera ka në përmbajtjen e vet enzima të rëndësishme që ndihmojnë me tretjen duke zbërthyer molekulat e yndyrës dhe sheqerit, por edhe reduktuar inflamacione të ndryshme.
Si pas studimeve, aloe vera përmban vitamin B12, që është e nevojshme për prodhimin e ruazave të kuqe. Si të përgatisni lëngun e aloe verës, mund të duket e vështirë, por në fakt, gjethet e bimës mund të japin lëng në mënyrë të thjesht madje. Këtu do të gjeni të detajuar procesin e përgatitjes së lëngut të aloe verës. Pritini gjethet sa më pran pjesës kryesore të bimës. Gjethet ndaj në gjysmë sipas gjatësisë. Siguroni ta keni hequr cipën nga gjethet, pasi cipa e jashtme është e rëndë për stomakun. Nxirreni gjelin e aloe verës nga gjethet, duke përdorur një thikë. Pjesët e gjelit që keni përfituar i vendosni në mikser, shtoni 2 gota ujë, lëngun e një limoni dhe përpunoni për 30 deri në 45 sekonda. Filtroni lëngun që ta pastroni çdo fibër të trepërt që mund t'ju ketë kaluar gjatë heqjes së cipës. Lëngun mund ta pini veçmas ose mund ta kombinoni edhe me lëng portokalli ose të shtoni edhe limon jeshil. Për ta ruajtur mjafton të hidhni në një shishe qelqi dhe ta mbani në frigorifer dhe ta pini të freskët. Sasia rekomanduar e konsumit të gjelit është 10 gram në ditë. Këto janë përfitimet e panjohura të aloe verës. Parandalimi i sëmundjeve. Bima aloe verës përmban çuditërisht nivele të larta të antioksidantëve. Këto të fundit luftojnë radikalet e lira në trupin ton, duke neutralizuar dhe duke parandaluar të rëndojnë sëmundjet. Mosha e bimës aloe verës po ashtu ka rëndësi në luftën që kjo bën ndaj radikaleve të lirë. Sa më e vjetër të jetë bima, aq më e dobishme është. Ndihmon në tretje. Aloe vera përmban 8 lloje të ndryshme enzimash që bëjnë mrekulli për tretjen. Veçanërisht enzima që ndodhen tek aloe vera ndihmojnë në coptimin e sheqerit dhe yngjyrnave, të cilat shkaktojnë problemin e tretje. Përmban acide thelbësore. A dini se aloe vera përmban 19 nga 20 aminoacidet natyrale që kërkon trupi i njeriu? Trupi ynë prodhon vetëm 12 nga këto aminoacide të domosdoshme. 8 të tjerat mund të merren përmes konsumimit të pijeve dhe ushqimit. Ndihmon në shkëlqimin e lëkurës. Të gjithë kemi dëgjuar për mrekullit që bën ujë mineral në make-up, por ju mund të mos e dini se aloe vera përmban 10 prej këtyre mineraleve më të fuqishme që i duhen lëkurës. Mineralet kyçe si kalciumi, kromi, bakri, hekuri, magnezi, mangani, fosfori, natriumi dhe zinku gjenden të bimë aloe verës. Ndaj përdorni këto të fundit për të pastruar fytyrën në mënyrë që të dukeni për herë të reja dhe me lëkurë të shkëlqyeshme. Kuron aknet. Për shkak të përmbajtjes të mineraleve, një prej të cilave është edhe zinku, i cili ka rol kryesor në produktet e bukurisë, aloe vera mund t'ju ndihmojë në zhdukjen e akneve. Zinku redukton yndyrën natyrore që prodhon vetë lëkura. Disa studime këshillojnë që aknet krijohen si pasojë mungesës së zinkut. Pakson dhimbjet. Aloe vera përmban shumë enzima dhe në veçanti është shumë e mirë për të luftuar dhe paksuar dhimbjen. Ndihmon në zvogëlimin e inflamacionit të tepruar kur përhapet në lëkurë për të larguar dhimbjen. Rregullon lëkurën gjatë dëmtimit të qelizave. I ftohti shpesh shkakton sëmundjen e shkatërimit të qelizave, duke sillë kështu dëmtimin dhe hapjen e plagëve të pjesëve më të ekspozuar të trupit. Fazat e këtij dëmtimi janë 4. Fillimisht lëkura skuqet. Pastaj krijohet një formacion i lëngshëm, dëmtohet përfundimisht shtresa e sipërme lëkurës dhe së fundmi mund të rezultojë në humbje gjaku. Aloe vera ul nivelin e trimboksanës, lëndë që shihet si shkaktarja e dëmit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona. Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato,
Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.